Mungesa e prokurorëve për shkak të shkarkimeve nga vettingu konsiderohet nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë si problemi kryesor që ka cenuar punën e organit akuzës. Në seancën dëgjimore në Komisionin e Ligjeve për Punën gjatë vitit 2021, kryetari KLP-s Alfred Balla tha se sistemi prokurorisë po kalon një periudhë të vështirë, ndërsa theksoi se ka prokuror që kanë ngarkim 600 deri në 700 dosje. Sot prokurorët e prokurorisë posaçme janë 17, me një mesatare kanë diku te 50, mesadiun 50-60 procedime në dorë. Kurse prokuroritë e Republikës janë të mbytura. 10 mesatarja për çështje prokurorëve ka qenë 200, pra minimale ka qenë 200 çështje. Por deputetët e dy kaheve politike e konsideruan të papranueshëm faktin që KLP nuk ka plotësuar ende strukturën e prokurorisë posaçme SPAK me 20 prokuror, rekomandim kryesori kuvendit për vitin 2021. Ju dëgjova, thatë, e kemi lënë për një moment të dytë, ndërkohë që sot është nevojë emergjente që burimet e prokurorisë të posaçme të jenë të plotësuara në mënyrë që të përgjigjen situatës dhe pritshmërive të publikut. I ashpër në fjalën e tij ishte deputeti i Partisë Socialiste Fatmir Xhafaj, i cili e konsideroi jo serioz raportin që KLP ka dorëzuar në kuvend, ndërsa ka shprehur habi se si institucionit nuk i bëjnë përshtypje deklaratat e fundit politike që merren me punën e SPAK. Nëse do të dikush nga ju do të guxonte do të sulmonte qeverin, ti jeshi sigur që do të dilte kryeministri, nëse ju do të sulmonit një antar kuvendit, ishte sigur që kuvendi do reagonte. Do ta mbështeste, nuk do ta mbështeste, do ta vlerësonte, nuk do, por nuk do thoshte, po s'më të bën përshtypje mua çfarë thon ata drejtësisë. E kemi diskutuar, a ndjen të cënuar prokurorët e Republikës nga kjo retorik dhe me shumicë Këshilli i Lartë ka vendosur që nuk ndjen të kërcënuar. Në një linjë me Xhafa ishte edhe deputeti i opozitës Oert Bylykbashi, i cili tha se KLP nuk mund të kalojë në heshtje deklaratën e kryeministrit që kërkon të garantojë pavarësinë e drejtësisë. Në një kohë që një gjë të tillë përcakton kushtetuta. Domethënë, keni marrë një tufë me thupra për të goditur krimin e organizuar, terrorizmin, korrupsionin dhe jo një shkop unik. Dhe kush e duron tufë me thupra, e duron. Nga sa u tha në Komisionin e Ligjeve, shpresa për të përmbushur vakancat në prokurori është emërimi i magistratëve të rinj vit pas viti, që ka raste nuk arrin pikët e kërkuara për kualifikim.